Dita e dytë e festivalit Ekrani Artit e çeli si pari në kinema Millennium, në të cilin u shfaq dokumentari Talking About Trees, një dokumentar të rregjës për Ibrahim Shaddad, Sulejmani Ibrahim. Në qendër të tij është ringjallja e një kinemaje të vjetër, ashtu siç pohuan organizatorët në qendër të festivalit, do të jenë produksionet filmike nga Suedia. Në kuadër të këtij bashkëpunimi kulturor mes dy vendeve, prezente në Art House ishte edhe ambasadoria e Suedisë në Shqipëri, Elsa Hastad, që u shpreh entuziazmuar për bashkëpunimin e frytshëm. It's wonderful to be in Shkodër. Është e mrekullueshme të jem në Shkodër përsëri, pasi unë dashuroj këtë qytet dhe vi shumë shpesh. Ti je në Art House, në këtë shtëpi të rëndësishme arti, pranë artistit Adrian Paci, pasi unë jam një fanse e madhe e tij dhe artit të tij. Ne kemi krijuar një bashkëpunim përmes artit dhe kulturës. Kjo është një përpjekje nga të dyja palët përmes individësh dhe artistësh shqiptar dhe suedez. Si Edi Muka për shembull, që është një artist që jeton në Suedi, dhe gjithashtu është edhe një dëshirë dhe përpjekje e qeverisë suedeze për të promovuar të zhvillojmë shkëmbime mes dy vendeve tona, edhe përmes kulturës. Unë personalisht mendoj se kjo është mënyra më e mirë që ne mund të njohim njëri tjetrin. Ky lloj bashkëpunimi është krejtësisht unik, pasi qeveria suedeze e zhvillon me vetëm dy shtete në botë dhe Shqipëria është një nga këto dy vende. Ky është vetëm fillimi dhe unë besoj se do të vazhdoj, por mund të them se ky event, kjo formë bashkëpunimi, është e jashtëzakonshme. Në ditën e dytë publiku njohu me veprën e artistes Alberta Whittle Reset e me filmin me metrazh të shkurtër të artistit Diego Marcon, The Parents' Room. Edicioni 6 i festivalit të filmit do të vijojë deri më datë 4 qershor, ku publiku mund të ndjek filma nga artistë të ndryshëm, shqiptar dhe të huaj.